Vetëm pak kohë më parë bëri xhiron e mediave informacioni se Partia Socialiste kishte realizuar një aplikacion për telefonat celular I quajtur Aktiv1sti, nëpërmjet të cilit kanë në kontroll të gjithë punonjësit të administratës dhe jo vetëm. Sipas denoncimeve të shumta, punonjësit e administratës janë të detyruar në forma as pak të lishme, duke I kërcënuar me vendin e punës që të instalojnë këtë aplikacion në telefonat e tyre. Nëpërmjet tij, ata kanë mundësi të angazhohen duke pëlqyer, komentuar dhe shpërndar postimet e partisë, ministrave, qeveritarëve e të tjerë. Por për këtej këtij detyrimi, duket se në vetvete ky aplikacion thyen rënd sigurinë e të dhënave personale, duke përgjuar deri në detaj përdoruesit e tij. Pra në këtë mënyrë, punonjësit e administratës përdoren dy herë, së pari duke pëlqyer, komentuar dhe shpërndar postimet e shefave dhe së dyti duke I dhënë krijuesve të aplikacionit të gjitha informacionet që përmban telefoni I tyre. Në këtë mënyrë, privatësia e tyre është zero. Kështu mjafton të shikoni të dhënat për të cilat ky aplikacion kërkon të ketë akses nga përdoruesi. Këto përfshin që nga kamera e telefonit, duke të marrë fotot apo videot, duke vazhduar më tej me vendodhjen e saktë të telefonit, regjistrim të audios duke kërkuar akses tek mikrofoni I telefonit, memorinë e telefonit tuaj duke patur akses në çdo gjë që keni të ruajtur, përfshirë dokumenta. Lexon njoftimet që ju vinë në telefon në pjesën e sipërme, shikon në lidhjen tuaj në rrjet dhe shumë të tjera.